Cili është sekreti? Me cilin po merret vesh shumë mirë përmes regjisë. Sekreti është të flesh gjatë dhe mirë gjuhë. Vërtet pse kur ke fjetur dje? Dje kam fjetur në orën 9:30. Të darkës po pse? Të mëngjesit Ariola, të mëngjesit ishim transmetime Niza, Niza kur erdhi me regjinin dhe e përfundova sot në mëngjes. Jo, ishte surprizë shumë e madhe që ditë flija qerët shne. Po, isha i lodhur, kisha nevojë të flija. E parë që nuk ishte ndonjë gjë interesante për tu. Shumë faleminderit. Okay, mendoj një ndeshje. Mendove? Po, e mendova. Gjithnjëgisht. Këtë këtu. Kur ishin vegjël e bërim kështu. Në fakt po e bën dhe ti, ty. Mua mbra. Nëse s'po e ngjitse. Pse? Unë s'kam në një gjë që nuk shkoni, kam bërë analizat janë shumë i pastë. Jam shumë i shëndetshëm. Nëse madhëm plotë dëshira të cilën as nuk pata kohë ta mendoja se ishim transmetim live, po më kujtua kur ishim të vegjël edhe e merrnim këtu qerpikun, e shtrëngonim shumë nga ana që donim na binte neve. Kështu bëra dhe unë bravo. Dhe fitove, bravo Rila Shoj që paske bërë me trik, pra përfitove një dëshirë nga qerpiku im, po se mendove kështu që ti iku. Mirë, Arion, se unë që e fitova nuk duhet ta them dëshirën, po ti që nuk e fitove, cila ishte dëshira jote? Do të vërtetën? Po. Ti jemi lumtur. Ho. Po, të betohem, tha, e kërkova o Zot, të lutem, më bë të jemi lumtur. Edhe Zoti tha, jo. Jo. Ja, s'kam kohë për momentin.